Dhe do e hapim këtë program sonte me grupin folklorik Dine Doda Muhur Peshkopi. Është kryetari i grupit folklorik Islam Boka, e drejtori i grupit dhe koreograf Nehat Zaraçi, me programin e tyre folklorik artistik që do të prezantojnë sonte. Këngë Ki Bulaçi Fjalë Ka Quhe këndon Abaz Losha. Valle Dyshe Burash interpretojnë Nehat Zaraçi e Albion Losha. Këngë folklorike krahinës Ovi She Gjufin Akullo këndon Burbuqe Peçanka. Valle Plakash e Muhurit interpretojnë grupi vajzave. Dhe këngë folklorike Oj Lulje Pjeshkës këndon Dije Fera. Iftojmë në skenë. Folklorik artistik Dine Doda Muhur është në hapat e para në urdhën që sapo kemi filluar për të shpalosur dhe ne vlerat tona me këngët, vallet e melodit tona e veshjet tona sipas traditave që i kemi nga pellku i drinit të zi të dibrës tonë krenare. Ju artist kosovar na bandeheni më artist me këngët, vallet, melodit tuaja më të bukura e më prekse dhe ju lumt. Ju a themi këtë se e meriton. Jo në thumbën e huaj arritët të mbjetonit plot sakrifica, luftë e mundim të madhë dhe jenë më të avancuar, e keni meritat më dha, se ju na i trazdonin djenjat për të qenë krena. Qytetarë të nderuar të Malisheve Strime, ju keni bërë emër në histori, e me gjitha të ju lënduan duke humbur shumë nga pjestaret e familjeve tuaja. Ju përzun nga trojet e gjetët strehim në vatrat tona shqiptare, e duke prite për cilë mjaftë Kosovarë. Ne jemi bashkëfshatarë dhe kryetari i grupit ton folklorik është nga fisi Voka i Dibrës. Ky fis u bë streha e parë e shumë familjave të ardhura nga Kosova, e pikërisht nga Malisheva, siç ishin Kadri, Isuf, Yunus Morina, Bajram Berisha e shumë familje të tjera të ardhura duke i pritur, siç e ka traditë shqiptari. Por ndihemi të privilegjuar që në këtë e bëjmë me vëllezit dhe motrat tona të një gjaku. Dhe sot ndjejmë kënaqësi, kur pas këtyre viteve plot torturat njerëzore, aty ku mbahet mend si një ëndër e frikshme. Por ndjejmë dhe kënaqësi që sot Malisheva e Kosova janë bërë të bukura e madhështore, me të kënaqë shpirti. Ne gjithashtu ndjejmë të privilegjuar që kontaktojmë kështu, afër, e duke na befasuar me mikpritjen tuaj shëmbullore. Dhe një herë, ju përshëndesim me urimet më të mira nga zemra, qofshi të nderuar e krenar gjithmonë. Faleminderit.
si rinjë.